Pra, si neve duhet të arrijmë ta fitojmë dashurinë e Zotit, si ta kuptojmë. Pra, nuk është dashuria Allahu xhël xhelalu një pretendim thjesht me gojën tatë, unë e du Zotin, dhe ti realisht nuk i bën ose nuk vepron këto elemente të cilat ne do të përmendim. Patjetër që e para është nga gjërat kryesore që e bën njeriu që ta doj Zotin e tij, po dhe ana sjelltas dhe Allahu xhël xhelalu ta doj atë njeri, është leximi i Kuranit, fjalës së tij. Allahu xhël xhelalu përse e dërgoi Kur'anin? Që njerëzit ta njohin atë, ta madhërojnë atë, ta duan, t'i friksohen, ta respektojnë, pra ta shenjtërojnë. Kuptimi, pra ardhja e librit Zotit xhël xhelalu, njeriu shikon, mëson se kush është Zoti i tij dhe don atë njeri, e do krijuesin e gjithësisë. Prandaj Allahu xhël xhelalu kur thot ajetin kuranor la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Pra, ky Kur'an, ky libër është ai libër i cili nuk i afrohet kurrë e pavërteta, absolutisht nuk ndodhet afër, as nuk ka shanse të i afrohet e pavërteta para për mbrapa. Pra në çdo anë të këtij librit, ky është një e vërtet absolute. Dhe realisht, edhe pse kam pas tendenca historikisht për të vendosur dhe për të akuzuar këtë libër, nuk e bëjnë dot, sepse është mrekulli prej mrekullive të Zotit. Nëse profetëve më parshëm, mrekullitë e tyre mbaruan me jetën e tyre dhe me largimin e tyre nga kjo jetë, Kurani jo, është mrekulli hynore që qëndroi pas vdekjes profetit alayhis salam dhe ne kemi sot në duart tona. E lexojmë atë, e meditojmë atë dhe kuptojmë se ky është libër i madh. Prandaj ky është një libër që realisht kur njeriu e lexon njeh krijuesin e gjithësisë, po gjithashtu shton dhe dashurinë për të. Prandaj Allahu kur thon në ajetin kuranor fela yatadabbaruna al-Quran, a nuk pa e meditojnë vallë Kur'anin këta njerëz, sepse Kur'ani nuk është thjesht ti tamash Kur'anin në shtëpinë tënde dhe duke menduar se do të cilli fat. Ky libër ta sjell fatin dhe mirësinë kur ti e lexon, e kupton, e mediton dhe mundohesh që të praktikosh atë që ai të porosit. Tu është kuptimi i kësaj. Prandaj thot Imam Ibn Qayyim se i përket Kur'anit, thot në mënyrë të përgjithshëm, thot Imam Ibn Qayyim, e themi që nëse nuk ka gjë, thot Imam Ibn Qayyim, nuk ka gjë që mund t'i bëj dobi dhe mund t'i bëj mirë zemrës se sa leximi i Kur'anit. Kur ai Kur'an lexohet me meditim, me kuptim, pra duke u thelluar në të, sepse Kur'ani realisht ka përfshirë të gjithë stacionet e njeriut, që në zanafillën e krijimit të shpirtit të tij, e krijimit në këtë botë deri kur ai të përfundoj destinacionin e tij, pra në fund që është on xhenet, on xhehenem.